por krahasoni pak me kohën time kur unë për të gjetur një libër që mund t'i referohesha sepse në shqip nuk ishte asnjë libër, siç përmendi Majlinda, domethënë fushën e saj dhe terminologjitë e reja, domethënë ne kemi pasur shumë dëshirën, kemi qenë shumë autodidakt për të mësuar gjëra, sepse nuk kemi pasur burime online, domethënë nuk kemi pasur YouTube me video tani apo kurse LinkedIn, Coursera, Udemy apo falas, domethënë free, apo nuk kemi pasur komunitete si kundër u përmend më herët, domethënë Our Ladies këtu edhe Dajt apo komunitete të tjera. Domethënë ju jeni shumë me fat. Tani pyetja është, a e dini që jeni me fat? Nuk e dini. Nuk e dini, sepse ju do thoni, okay, ne jemi me fat, kemi gjitha burime, do të kemi gjithë materialet për të bërë atë kekun e pamshëm, por nuk dim ta gatuajmë atë kekun, sepse njohuri që ne po marrim në universitet, po kthehem te pyetja e fundit që mbajta këtu, për cilat janë limitet që vjen re në universitete. Njohuri që ne marrim nuk na thon saktësisht se sa do jenë masat e secilës prej këtyre që ti përzihen dhe të nxjerrim atë produktin final që do jetë shumë tasty dhe shumë i mirë. Okej, këtu prapë them që sërish jeni me fat, sepse i keni të gjithë ingredientët. Akademia Universitetit të gjithë kemi kaluar, do kalojnë edhe të tjerë, nuk e kanë qëllimin që t'ju hedhin në hands-on experience, do mundohen pa diskutim, por qëllimi është që t'ju japin ato bazat që juve të merrni konceptet bazë. Dhe pastaj është përvoja jo, janë projektet, është domethënë pjesa juaj, dëshira juaj për të përfshirë në individual learning, domethënë dhe të përvetësoni këto njohuri dhe të dini të aplikoni në toolsa të ndryshëm. Është R-ja, por është Python, por është JavaScript, por ka shumë gjuhë të tjera programimi, ka shumë toolsa të gatshëm, sepse jo të gjithë janë data engineer, jo të gjithë janë data scientist, por ka edhe sociologë që e përdorin data science për qëllimet e tyre, për të bërë Jona për shembull. Unë do i bëja një pyetje Jonës, domethënë a keni në qëllimet tuaja që të përfshini AI apo a bëni ndonjë data science, domethënë analizë të këtyre karakteristikave, se është tjetër gjë individi që qëndron pas platformës, edhe është tjetër gjë kur ti përpunon këto detaje, kur ti përpunon sentiment analysis me